Autori i vrasjes së Petrit të Vuksanit, Lekë Vuksani, është vënë pranga nga policia e Shkodrës. Bëhet me dije se autori i dyshuar, Lekë Vuksani, qëndronte i fshehur në një banesë në rrugën Pjetër Budi, Shkodër. Raportohet se ai kishte kërcënuar pronarin e banesës për t'i hapur derën dhe mos kallëzuar vendodhjen e tij në polici. 34 vjeçari u lokalizua në banesën e një shtetasje në rrugën Pjetër Budi, Shkodër, banesë në cilën kishte mundur të strehojë, pasi gjatë natës kishte kërcënuar pronarin e kësaj banese për t'i hapur derën dhe për të mos kallëzuar, njofton policia. Pas 21 orësh kërkime, policia e Shkodrës në bashkëpunim me RENEA kanë bërë të mundur lokalizimin dhe arrestimin e tij. Në momentin e arrestimit u gjet arma e krimit me cilën u vrap 51 vjeçari. Ky i fundit ishte kushëri me viktimën dhe i kishte dhe një banesë me qira, pagesa e së cilës dyshohet se është dhe motivi i ngjarjes së rënd që u përshkallëzua deri në përdorimin e armës së zjarrit automatik nga 34 vjeçari. Viktima kishte një muaj që ishte kthyer nga Anglia dhe ndodhi i vetëm në momentin e ekzekutimit. Policia e Shkodrës dhe forca speciale RENEA i gjetën dhe sekuestruan armën e përdorur nga autori. Grupi hetimor në drejtim të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në jurisdiksion të përgjithshëm Shkodër vijon punën për dokumentimin e plot ligjor të këtij rasti.